Alex Soros ka publikuar në faqen e tij në Instagram një foto me kryeministrin Edi Rama. Ai shkruan se tashmë është bërë traditë që çdo ver të vizitoj Shqipërinë në përmbyllje të pushimeve. Përfundimi i verës me vllajën tim në Tiranë është bërë traditë, shkruan Soros në Instagram, i cili ka publikuar dhe foton ku shfaqen të dy të përqafuar dhe buzëqeshur. Alex Soros është djali i miliarderit dhe filantropit amerikan George Soros. Kujtojmë se miliarderi dhe filantropi George Soros ja ka dhënë kontrollin kompanisë djalit të tij më të vogël Alex Soros. Sipas të dhënave të publikuara në faqen e internetit, organizata në ndrejtimin e familjes Soros i jep 1.5 miliard dollar në vit për grupet që mbështesin të drejtat e njeriut dhe nxisin rritjen e demokracive në botë.